për të le të themi certifikuar ardhjën e pranverës. Megjithëse temperaturat nuk po ngrihen më shumë se 12 gradë Celsius. Për këtë sigurisht që fajin e ka shteti. E keni marrë vesh trendin e fundit? Të gjithë komedianët duan të bëhen kryeministra. Vala fundit erdhi nga Ukraina pasi një komedian sapo u zgjod president. Në fakt nuk është rasti i parë në histori, sepse ka dhe aktorë të tjerë komedian nga gjithë bota që janë bërë personazhe të njohur të niveleve më të larta të politikës, që nga Ronald Reagan, presidenti i Amerikës. Mbani mend apo jo? Mbani mend. Duke vazhduar më tej dhe me Arnold Schwarzenegger, si dhe me komedian si Beppe Grillo në Itali, dhe së fundmi ky i riu, presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zeneli. Jo, është... Ska në gjë me gen Zenelin, po... Të them drejtën, kërë parë si fillim, do në këshu si lajmë i erë qesha. Tha shnemë dhe një komedian president apo kryeministër. Mi po pasaj fillova të mendoj. E thash, pse jo? Qa të keqe ka këtu? E keqja më e madhe që mund t'i bëj një komedian vëndit, është që të thot një shaka edhe kjo nuk është për qeshur. Një komedian studion me intësi situatën shoqërore dhe politike, si në vënd edhe në bot, sepse atia i gjen frimzimin. Pra merë vesh edhe nga jeta edhe nga bota. Një komedian ka si qëllim në jetë të sjellë të qeshura, pra të sjellë pozitivitet. Kështu që nuk mund tjetë kur një politikan zemërzi edhe i pandeshëm ndaj popullit. Një komedian e di se çdo thot vuajtja apo pa mundësi për gjetur një vend pune. Ndryshe nga një tip që është servilosur gjithë jetën kryetarit partisë vet edhe me zi pret si të marri pushtetin. Kështu që si përfundim, vendosa ta kem parasysh edhe unë, se ndoshta një të ardhme, ndoshta... Kuj dihet? Okej! Okay. E qova një sinjal universit. Ermal Mamaqi, kryeministër, president. Në qoftë se nuk doni të humbni asnjë nga videot tona, klikoni subscribe te kanali im i YouTube-it. Për gjithë ju që bëni subscribe, 7 vjet mbarësi.